Kështu si kanë ardhur kohët, lum kush merr një tender në ditët e sotme. Ja, ata të dy për shkakun që do të vinë tani, po bëjnë çmos që të fitojnë tenderin për rikonstruksionin e shkollave. A do të kenë fat apo jo? Le ta zbulojmë së bashku me Kapo Kaplanin dhe Hekrin. Oscar, përfundimisht je gjeni. Je gjeni, të ka shkuar shumë mirë në mandje, përfundimisht. Tani gjitha takimet këtu do t'i bëjmë. Okej. I tha shefit që nuk vi sot në parlament. Më drego. Gjasmit do lyë shtëpinë. Do, shumë të themë. Kapo, kapo. Vërtet më bërë deputet, po. Një tender të e marëm për njipin tim. Zdimash ti gjitha. Ta kapo, kapo dhe teo, buri dhe otë. Sa frike mor burë. Si ku qarë është kjo kapo, ja. Pa të lutëm shumë të ashtë se ka dalë djelin në planetë edhe për ne, o, Oscar. Tani, kjo është e kapos, kjo është e njipit, apo jo, ha? Mi e për të njipit mua të firmos? Po. Atere, bjerë këtu. Ta ka po bje dera? Derdhe boja qitë! Derdhe boja qitë! Boja qitë! Pa, më që më shikon si gomari abetaren, ha? Se mos të vej mendja të bësh tenderin pa mua. Se shikon këtë rullin, e di ku do të hy ky rulli. E do bësh si rull, do lyesh vizat e barda të rrugës, more vesh, o pompë bëja gjiu, more vesh. Itosh. Mirë se rini, si kalove? U lëmbarë. Hajde, Oscar, hajde tani bëhet fjalë për rekonstruksionin e shkollave, apo jo? Ha? Po. Më thuaj si e ka emri Nipi? Kapo Kaplani. Ore, bëja gjiu. Pun këti me këto emra? Si s'pun kam una? Kot, ne po lënim kështë pja kapës edhe mora vesh që do mjeshtë atë rekonstruksionin e shkollave, kot! Edhe qëfar po bënd të? Kapo ja! O e këshin dalë leshkat nga këzimi, ishte për kokorithkë, ishte dalë dhe pendë po fluturonte. Një po të fluturonte me peshë mbëdhë! Jo. Na o për këj kapo nga kapo kaposhka! Mese po fluturonte, mese po fluturonte? Me peshë! Me peshë! Me se përfuturonde edhe njërë? Me kra. E po kra unë ka për të marë, pra. Se na ushtuan të asi shumë të të fortët. Apo jo, Oskar? Po, bre, në më bësë i orisë kinesë. Ore, plashi. Se nuk është mirë t'i... Nuk është mirë t'i shashtë të tjerët para krave, t'i gjove? Ore, boja gji. Po ti ke ardhur për puna, po për lafe këtu, ha? Se të vija ty. Edhe, ti shë bëja bëja, të edhe nga shkallët e... Po bash, ti së nëjdesh me tërmenti. A qa, të fritesh ti po të vjesh, ha? Po jo, bre, kam një dasëm të djelen, duhet të kërcemi, së do të jesh kembe, më rëndaj. Në, gojnë aty të ta morat të furshën e lyre, së ta bëra furshë roje, pa, ha? Po, me qa të e lakës, apo? Se, së fata, jo. Ore, keni eksperiencë të puni, apo jo? Qik i këta, ola, këta i këtë rukta, keni eksperiencë, Po pse u këthet këtu kur pas janë i qenë profesionist atje? E po mbaroj atina, s'do lynim dhe Selaniku neve tashin. Selaniku? Dukesh ti ala me të staj. Po ti tjetri? Ure? Ka më këshu boja gjin? Jo. Se ti pa më dukesh më shumë si forraxhi. Ha? Forraxhi ure? Jo, se ta një ka shumë piktor, s'ka më boja gjin tash, jam piktor gjithë. Po ti qa bëm të, qa funksioni ke? Unë jam ustaj. Ustaj? Ustaj furqës dhe i pompës. Janë te ka dorën e fundit, more vesh. Si me ndonë, qëfar gjyre ta lujmë shtëpinë? Me të bardhë! E kam fiksim, fikson e bardha! Me të bardhë, po të vete shtrejt me të bardhë! Sa shkon me të bardhën? Oscar, ajte se i bim logaritë të fund, ali të lutëm shumë, ja uve unë të zezën bi të bardhë! Po pa vure të zezën bi të bardhë, të dalë shtëpia si Juventus, jo, re bardhë e zi! Ora ti, je po ja qitja po qatë 300 nje, do të ambjush atë goja po si e galin, ha? Ka ardhur për punë këtu apo për lafen, bjerë këtu, bjerë këta edhe vazhdo lyhe, aty lartë e poshte, lartë e poshte, lartë e poshte, hojda vërë! Bajtë! Në përshkan kjo bo! Pike zed! Jo bo thonë s'ka profesionistë, punë ka sa të duash, po s'ka profesionistë, pas jemi për këtë punën e... Po s'jemi për këtë punë, bo! Oscar, emrin e Nipit. Nip qëja? Kapo, Kaplani! Ore, Oscar, po burje tja, po qarë trekin e ola. Ma shpun qërë të del Kapo Kaplani në antër. Po shishky, qërë që është këtë Kapo Kaplani? Dava spiuni. Dava spiuni shteti, ore. E përdor... Po, se e përdor shteti, si zarë sa eri duhet e e thë plera sa eri si duhet. Pikërande, e tha vetë kërë e ministri, s'ka më të fort. Në regull, Kapo Kaplani, thot. Qishky, mo se përdurëm si shumë.
Ngriu më njëri ditë, ashtë se na mërzit e ti, ngriu më këtë ti. Unë më jam kapo kaplani. Ha, shiko tatuazët! Më falu, te kishte emrin nipi? Po kapo kaplani ta thash. Po ti ta kishte thënë që në fillim, o bur, kapo kaplani. Po... E, Oskar, si e Oskar? Ha, që ke? Sa të rëndë e paske dorën në kapo. Jo, një shpullë. Avash, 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 gjithë sovë. Futja me një shpullë. Futja me një shpullë. Ja, i sekund, i sekund. Një shpullë. Jo, i sekund. Dhe për i su. E, mirë. Unë e falë. Do thuash, do thuash, do thuash. Po, në rikë. Po, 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 po